është dashur dhe ndërhyrje zjarr fikseve nga qyteti Durrësit për shurin një zjarri të fuqishëm që ka rënë bazitën e së premtes në afërsi të Kalas Krujës. Sipas njoftimeve të banorëve nga vendi i ngjarjes, zjarri ka rënë në pjesën perëndimore të Kalas, zjarri i cili ka përfshirë sipërfaqet e tëra me ulli dhe dru frutor të ndryshëm. Zjarri i rënë në kodrën e lagjes Meqe është përhapur me shpejtësi, i ndihmuar nga një puhi zere që frynte në atë kohë dhe ka rrezikuar seriozisht zonën muzeale të qytetit, si dhe 5 banese të cilave flaka u ka shkuar deri 5-6 metra larg. Por ndërhyrja energjike zjarrfikseve të Krujës ka bllokuar përhapjen e mëtejshme në drejtim të Kalazëve të banesave. Në ndihmë për shurin e zjarrit kanë shkuar dhe një zjarrfikse nga qyteti Durrësit. Sipas banorëve, zjarrfiksit kanë punuar një terren tepër të vështirë dhe thepisur, por përpjekjet e tyre kanë përfunduar me sukses, pasi kanë arritur që të bllokojnë shpërndarjen e mëtejshme të zjarrit duke evituar dëmet e tjera që mund shkaktonte. Drejtoria e policisë së qarkut të Durrësit ka bërë me dije se si pasojë e zjarrit është zhdjeguri sipërfaqe për 80.000 metra katror shkurrë dhe 75 rranjulli. Ndërkohë, nga specialistët për krimin e komisariatit të policisë Kruj, po punohet për identifikimin dhe kapjen e autorëve, pasi dyshohet se zjarrvënia ka qenë e qëllimshme. Materialet i kaluan prokurisë rreth gjyqësor Durrës për veprime të mëtejshme për veprën penale shkatrimi pronës me zjarr.